Me i hadith profetit Ali Sallatu Selam i cili thot, ku e transmeton e bi Hurejret e radiallahu anhu, ku i dërguar i Allahu Sallallahu Alaihi Wasallam ka thënë men selek e tarikan, jel temi sufihi ilmen, se halallahu lahu bihi tarikan i lëgjenne. Thot profetit Ali Sallatu Selam, kush ndjek rrugën e dituris, pra rrugën e dituris me kuptimi që shkon për të mësuar, për të studuar, thot, Allahu Gjelle Gjelalu u këti njeriu do t'ja lehtësoj rrugën për Xhenet. Pra, kriteri që ty të lehtësohet rruga për Xhenet është që ti duhet të ndjekësh rrugën e diturisë. Thënë dietarët, që kuptojmë me këtë hadith, kuptojmë se profeti Ali Sallatu Selam po na tregon se kërkimi i diturisë është një nga mënyrat që njeriu arrin dhe arrin gradat e larta, po gjithashtu dhe pozitat e njerëzve të devoqëm dhe të lartë. Pra në përmjet diturisë, njeriu e arrin këtë gjë. Gjithashtu thënë dietarët se në këtë hadith, profeti Ali Sallatu Selam po na tregon qartë se dituria është ajo gjë që i tregon njerëzve për Allahun Xhelel Xhelalu, që i afron njerëzit për tek Zoti Xhelel Xhelalu, që është kjo rrugë që nëse ata e ndjekin dhe i përmban kësaj rruge dhe nuk shkëputen për kësaj rruge, do të thotë se kjo është rruga e vetme që i afron ata dhe i çon ata dhe i dërgon ata për xhenet. Kjo është rruga e suksesit, pra që do të thotë dituria. Gjithashtu thënë dietarët se i përket interpretimit të komendit të hadithit është se ky hadith po na tregon qartë se ne nuk mundemi kur ta njohim Zotin dhe as të arrim tek ai apo ke kënaqësia e tij apo të fitojmë afrimitetin e tij vetëm nëpërmjet diturisë së dobishme. Kush është kjo dituria? Dituria e dobishme, thonë, është ajo dituri që Allahu Xhelle Xhelalu ja dërgoi nëpërmjet profetëve të tij. Edhe gjithashtu Zoti për këtë dituri zbriti librat e tij. Pra, që do thotë, nëpërmjet kësaj diturie njerëzit drejtohen, ullëzohen dhe ndriçojnë mendjen dhe shpirtin e tyre prej asaj errësirës së ignorancës, së dyshimit dhe paqartësisë. Pra, që do thotë, se dituria e dobishme është dituria fetare. Dituria fetare është ajo dituria e cila ty të tregon se kush është Zoti, se kush është rruga që të çon për xhenet, se kush janë detyrimet e tua, se kush janë ato të lejuara dhe të ndaluara. Për këtë e kemi qëllimin. Nëse e mëson, përpiqesh që ta mësosh këtë gjë, atëherë do të jetë Allahu Xhelle Xhelalu do ta lehtësoj ty rrugën për xhenet. Gjithashtu thonë dietarët se i përket këtij hadithi, thonë se kuptimi i fjalës profetit Ali Sallatu Selam i cili thotë, kush ndjek rrugën e diturisë, pra ka për qëllimin ndjekjen e rrugës reale. Qysh në të kuptim fjalën reale, që do thotë, shkon me këmbët e tij, me veten e tij dhe prezanton në ato mexhliset e diturisë, në ato kuvendet e diturisë, në ato mësimet fetare që bën në për xhamia, i cili prezanton dhe bëhet pjesë e këtyre mexhliseve me qëllim që të përfitojë. Nëse e bën këtë, do të thotë se Allahu Xhelle Xhelalu do t'ia lehtësoj rrugën e tij për në xhenet. Gjithashtu thonë që ka dhe kuptimin figurativ, në që kuptim që do thotë se ai njeri i cili e lexon vetë Kur'anin, ose mëson vetë në për librat fetare, për të rditur dhe për të mësuar me qëllim që të njohë i Zotin e ti, për të afruar të kaji dhe për të fituar kënajsin e ti, edhe kjo konsiderohet e til, pra që Zotin Xhelle Xhelalu ja lehtëson rrugën për në xhenet. Hadithi i dytë, i cili tregon se dituria fetare është dituria e cila konsiderohet dituri që e fut njeriu për në xhenet, thot profeti Ali Sallatu Selam në hadithin e Enesit, thot idha marartum bi riyadil janna fartau qalu wa ma riyadul janna ya rasulullah qala hilaqi dhikr ose majalisu dhikri. Thot profeti Ali Sallatu Selam në këtë hadith i thot besimtarve, nëse kaloni pran kopshteve të xhenetit, qëndroni aty. I than sahabët, u i dërgumi Allahut, po kush janë kopshtet e xhenetit? Tha profeti Ali Sallatu Selam, janë ato kuvendet e diturisë fetare. Me i hadith, janë ato mexhliset ku lartësohet dhe lavdërohet Allahu Xhelel Xhelaluhu. Pra që do thot, në ato mexhlise, në ato kuvende, në ato tubime që përmendet Zoti Xhelel Xhelaluhu, lavdërohet emri i tij, përmendet ai dhe tregohet për njohurinë dhe për besimin dhe për fenë e tij, normalisht këto konsiderohen kopshtet e xhenetit. Thonë dietarët, ç'kuptojmë me këtë fjalën e profetit Ali Sallatu Selam? Pra që do thot, kur besimtari kalon në këto mexhlise, të cilët konsiderohen kopshtet e xhenetit,
duhet patjetër që të futet, bëhet pjesë e këtyre mexhliseve, e këtyre mësimeve, me qëllim që të arrijë dhe të marrë këtë shpërblim të madh që thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, që të bëhet pjesë e xhenetit, që do thot e xhenetit ku përfiton begatinë e Zotit, rahmetin e tij, qetësinë, mirësinë që Zoti xhelel xhelalu ka përgatitur enkas për ata njerëz të cilët janë në këtë mexhlis. Gjithashtu tregojnë dietarët që mexhliset e dhikrit, të cilët konsiderojnë kopshtet e xhenetit, padyshim janë edhe ato mexhlise kur njeriu ulet me dikënd për të diskutuar diçka fetare ose për të përsëritur një dituri ose një çështje për çështjeve të fesë, ose që përsërisin me njëri tjetrin Kur'an. Edhe këto konsiderohen kopshtet e xhenetit, që janë mexhliset e dhikrit ose ato kuvendet që flasin dhe diskutojnë për besimin dhe për Kur'anin. Gjithashtu në një hadith tjetër që tregon për vlerën dhe mirësinë e diturisë fetare, thot Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu, i thash profetit Ali sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma ghanimatu majalisu dhikr? Qala ghanimatu majalisu dhikr al-jannah. Thot oj dërgumi Allahut, çfarë shpërblimi kanë këto kuvendet e diturisë? Pra kuvendet e diturisë që janë kuvendet e diturisë fetare. E diturisë, asaj diturie që përmendet Allahu, tregohet për profetin, tregohet për besimin, tregohet për rrugën e vërtetë dhe për rrugën e drejtë. I thot çfarë shpërblimi ka? I thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, ghanimatu majalisu dhikr al-jannah. Shpërblimi që mund të marrë njeriu në këto kuvende është vetëm se xheneti. Pra që do thot se në këto kuvende që realisht një pjesë e muslimanëve i bojkotojnë apo një pjesë e muslimanëve nxitojnë dhe nuk rrin qoftë edhe një 15 minutë kur jipen këto mexhlise apo ku përmendet apo për një çështje fetare të cilët trajtohet se si duhet besimtarit besoj, se si duhet muslimani ta kuptoj këtë çështje halal apo haram qoftë, apo një rregull për rregullave të fesë, por e bën këtë gjë, do më thanë vetëm thjesht dëgjon diçka në për rrug apo me dikë me kolegun e ti, por jo se të ulet dhe të ngjoj, që nëse ngjon dhe ulet, thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, shpërblimin e kanë vetëm se xhenetin. Prandaj thon dietarët sa i përket këtij hadithit, se ky hadith nxit që besimtari të bëhet pjesë e këtyre kuvendeve të diturisë. Sepse duke u bë pjesë e këtyre kuvendeve të diturisë, do thot do të fitoj këtë shpërblim të madh që ka garantuar profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, që është xheneti, dhe në mënyrë të veçantë rinia, të cilët kanë kohë më shumë se çdo kush tjetër, që ato kanë kohë më shumë për të përfituar, kanë kohë më shumë për të mësuar, kanë kohë më shumë për të mbajtur mend ato çështjet fetare të cilët e kanë detyrë për të mësuar, se si duhet ta besojnë Zotin e tyre, se si ata duhet luten, se si ata duhet falen, se si ata duhet i drejtohen Zotit Xhelel Xhelalu, janë format dhe mënyrat që nuk mundet njeriu ta bëj sipas metodës ti, vetëm se sipas asaj metodës që ka përcaktuar Zoti në Kur'an dhe nëpërmjet haditheve të profetit Alayhi Salatu Wassalam. Se ne ngjem njerëzit kur e pyet që ore lutesh, thot lutem sipas metodës dhe mënyrës time. Nuk është e saktë. Ai le të lutet gjithë jetën, por nuk mundet kur ti afrohet Zotit Xhelel Xhelaluhu. Ti do lutesh në atë mënyrë që të ka porositur Zoti, si pas formës që ai na ka porositur në Kur'an dhe si pas mënyrës që na ka treguar profeti Alayhi Salatu Wassalam në hadith. Po kjo nuk mund të arrihet vetëm se duka e mësuar, por nëse e mëson, merr këtë shpërblim të madh. E lusim Allahun e lartë madhëruar që të na ndriçojë mendjen dhe shpirtin tonë me diturinë fetare. Dhe lusim Allahun Xhelel Xhelalu që këtë dituri që ne e mësojmë, na e forcojë në zemrat tona që ne kur mos ta harrojmë atë. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.